Aber nur in die konzentrierten Kapitän, exakt Sieger. Patketësit sot është në ndonohë. E rëndësishme është që këtë kontingent i policës sot të thehet që në qëndrinë atje vetë vetën dhe neve si forcës i mujës Kosovë Kosovën të bëj krenar për të në të kohë. Uroj sukses plot me angazimin në misionin e juj dhe këtëm të shëndur në vendin e rejë. Përëndeshëm. Thank you.